Hadithi dhe kuptimi i tij. I dërguari i Allahut profeti Muhammed, paqja e bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka thënë: Vërtet, kush dëgjon për një vepër të shëmtuar dhe e përhap atë, është sikur ta ketë kryer vetë atë vepër. Dhe kush dëgjon për një vepër të mirë dhe e përhap atë, është sikur ta ketë vepruar vetë atë vepër. Mësimi i këtij hadithi të profetit Muhammed sallallahu alaihi wa ali është se njeriu nuk ndikon vetëm me veprat e tij që bën vetë, por edhe me ato që përhap me gjuhën dhe fjalën e tij. Përhapja e të këqijave, mëkateve dhe turpeve mes njerëzve i normalizon ato, i nxit të tjerët drejt tyre dhe prish pastërtinë morale të shoqërisë. Për këtë arsye, ai që i përhap ato mbart një pjesë të përgjegjësisë, sikur ta kishte marrë pjesë në këtë mëkat. Ndërsa përhapja e mirësisë, virtyti, dijes dhe veprave të mira i inkurajon njerëzit drejt së mirës. Prandaj, ai që përhap të mirën shpërblehet sikur ta ketë kryer vetë atë vepër. Ky hadith na mëson gjithashtu të ruajmë gjuhën dhe mediat nga përhapja e së keqes. Të mos bëhemi shkak për përhapjen e mëkateve dhe turpeve, të kontribojmë në përhapjen e dijes, moralit dhe veprave të mira, sepse fjala dhe publikimi kanë përgjegjësi morale para Allahut.